zoti Balliu, keni patur një mbledhje me kryetarin. Çfarë është diskutuar gjatë kësaj mbledhje? Po, është diskutuar për një seri gjëra, duke filluar nga organizimi i protestës 16 shkurtrit, edhe për të siguruar që nuk do të ketë absolutisht asnjë kthim pas deri në rrëzimin përfundimtar të Ramës. Ai tashmë është kthyer në një kërcënim kombëtar, kërcënim për jetën e qytetarëve dhe për të ardhmen e trimve dhe trejave shqiptar, për pasi sot praktikisht nuk kemi asnjë program, as për vendet e punës, ekonomikisht çdo qytetar sot është në ditët e tij më të zeza dhe kjo gjë është diçka e patolerueshme për një vend antar i NATO-s dhe një vend me statusin kandidat të Bashkimit Evropian. Ndaj nuk mund të ketë absolutisht asnjë kthim pas dhe protesta do të vazhdojë deri në rrëzimin e Edi Ramës dhe të jeni më së sigurt ju dhe kushdo tjetër që ka dyshimet më të vogla që 16 marsit do të jetë shumë herë më e madhe se sa 16 shkurtit dhe do të ketë shumë herë më shumë energji se 16 shkurtit. Protest paqësor apo ka ndonjë skenar tjetër Elis? Po. Qytetarët e dinë atë dhe do ta shikoni me datën 16 mars. Ka skenare dhune, apo do tjetë një protest pasore? Vetëmi që merët me skenare të dhunës është Edi Rama. Ne njofim një skenare, të sjellim demokracin në vënd, sjellim lirin në vënd. Me qofë se do të ketë provokime, të jeni më të sigur që qytetarët do të din të përgjigjen. Mund të ketë provokime, si që bënë në rastin e fjerit, dhe në shumë rastet e tjera, si që bënë herë në fundit e kryeministria, po të jenë më të sigur që të njëtat skemat të vjetrat e Edi Ramës nuk do të funksionojnë më të protesta 16 marsit. Faleminderit. Faleminderit ju.